Vendit perëndimore duhet të zgjohen dhe të përgatiten për kërcënimin e një lufte të tretë botërore, ka thënë ish generali i lartë i Ukrainës. Valeri Zaluzhny, tani ambasador në Mbretërinë e Bashkuar, u rrëzua nga pozicioni i tij si komandant i përgjithshëm pas një lufte për pushtet në Kiev në shkurt, por mbetet jashtëzakonisht popullor në vend, me sondazhe që sugjerojnë se ai do të fitonte zgjedhjet presidenciale nëse kandidon. Ai u shkarkua pasi i kërkoi presidentit Zelenski të mobilizonte 500,000 trupa në ushtri në një përpjekje për të ndaluar përparimin rus. Zelenski, që atëherë e ka ulur moshën e rekrutimit nga 27 në 25 vjeç, dhe ka futur sanksionet më të ashpëra. Duke cituar teoricien ushtarak, Zaluzhny tha në konferencën e Rusisë në Londër se Ukraina ishte gati të ndante mësimet e saj në fushën e betejës, por paralajmëroi se perëndimi ishte në greminën e një konflikti global, në të njëjtin nivel me luftën e parë dhe të dytë botërore. A është njerëzimi gati të pranojë me qetësi luftën e ardhshme për sa i përket shkallës së vuajtjes? Këtë herë lufta e tretë botërore, vendet e lira dhe demokrate dhe qeveritë e tyre duhet të zgjohen dhe të mendojnë se si të mbrojnë qytetarët e tyre dhe vendet e tyre. Ne jemi të gatshëm të ndajmë të gjitha njohuritë tona, u shpreh ai.